Përshëndetje, jam avokati mbrojtës Arben Kelmendi i Adrian Gjuaj në çështën penale ndaj këtij. Sot ishim në seancën sipas propozimit të prokurorisë speciale në çështën ndaj paraburgimit ndaj Pandeut Adrian Gjuaj dhe të tjerëve. Është mbajtur seanca dhe ne kemi dhënë kundërshtimet tona sepse prokuria propozimin nuk e ka as të arsytuar dhe as të argumentuar dhe as të mbështetur në ligj, por vetëm që të krijon propagandë mediatike duke mos pasur parasysh dëmin që i shkaktohet të dëmtuarve. Jemi në pritjet e vendimit dhe besojmë që gjykata nuk duhet të bie prej e një hetimi edhe që jemi në fazë të hershme, të pa argumentuar dhe të pa bazuar dhe ndaj të njëjtëve mos t'ju caktohet masa më e rëndë se ç'është paraburimi. Do të thotë çfarë prova ka vendosur prokuroria sot? Vetëm dyshime dhe janë supozimet e tyre dhe të pa argumentuar dhe të pa bazuar, ku prokuroria speciale asnjë provë nuk e ka dhënë dhe asnjë argument specifikum konkretisht se çka kanë bërë i mbrojturin. Sot kanë qenë vetëm, vetëm 5 persona brenda, po, vetëm 5 të dyshuar. Cila ka qenë lidhja me styre, gjithë një si pas prokurorisë? Vetëm e ka specifiku si janë bashkryje dhe është lidhje, po asë një fakt ose asë një argument nuk e ka dhenë se janë cilat veprimi i kanë bërë së bashku dhe cilat kanë qenë mënyra organizimit të tyre. Po vetëm e ka specifiku si thotë, është bashkryje dhe nuk e ka thënë asë një vërtetim që njëtit ka qenë bashk ose do një përdendim tjetër. Avokat, çka puna me armët që është që janë gjithë? Armët nuk ka të bëj me të mbrojturin tim dhe s'moj deklaron për ta. Për shka se kësish për të shumë ta? Për gaditje me sulme e terrorizë nda jendit kushtetus. Nëse i mbrojturi juaj nuk ka lidhje me armët, atëherë nuk ka lidhje me i grupit apo për as nuk ka shkreu, as nuk ka lidhje me armët dhe as ka asnjë argument, as një dyshim ndaj të njëjtit. Vetëm dyshim se është që ka qenë më herët një rast ngjashëm, në ato veprime më hershme është shpallur i pafajshëm dhe është liruar me vendim plot fuqishëm nga gjykata supreme. Sa ditë para burgim ka kërkuar prokuroria? Nuk ka specifikuar kohën. Unë jam avokati i zotit Nehrudin Skenderi. Kërkesa e prokurorisë është mjaft e papërcaktuar. Unë po ja u lexoj vetëm një fjali, do thotë sa i përket Nehrudin Skenderit, prokuroria e shtetit pretendon se ai është i implikuar në përgatitjen e akteve terroriste dhe asgjë tjetër. Do thotë këto janë ato dëshminë bazë cilave prokuroria kërkon caktimin e paraburgimit, gjë që shpresojmë që gjyqtari nuk do ta aprovojë posaçërisht për një arsye. I njëti ka qenë edhe maherët i dyshuar dhe besoj që ju i shdash tani ta deni nëse dikush ju ka informu për vepër penale të njëjtë para 4 vite dhe është liru. Është mbajt dikun rrëth 120 ditë i paraburgosur, pas taj munges provave prokuroria është tërheq krejtësisht nga kjo land, respektivisht i ka pezu hetimet. Dhe kjo është tani është moshën rrëth 25 vjeqare. Nëse për shamla i kishte dasht me ikë, ka pas mundësi shumë aheret, për nuk arsye me ikë për diçka që nuk e ka kry. Dhe unë kam deklaru në seancën tani që patëm që ose policia dhe prokuroria ngut në arrestimin e ti, sepse këta faktikisht e ndërlidhin me personat të tjirë, por veprime konkrete asgjë sa i përket Nehrudin Skenderit nuk ka, dhe tani do duhet presim për afërsisht një dy orë për ta parë vendimin e gjyqtarit se çfarë do ta sjellë. Mendoj që janë krijuar dëmet e pariparushme dhe besoj që ajo që prokuroria pretendon se i ka quajtur si grup, që kanë pregaditur fonde dhe kanë ble armatim, ne nuk e dim që edhe nëse është kjo e vërtet, dhe nëse është ble do një armatim prej tyre, por jo prej Nehrudin Skenderit definitivisht, këte e pranon edhe prokuroria, atëhere për qëfar ka pas mu përdor kjo armatim.
dhe mendoj që ngutja e organeve të ndjekjes ka njerë edhe sjell në situata të pakançme, ku personat të caktuar qëndrojnë në paraburgen dhe pastaj lirohen në mungesë të provave. Kështu që sa i përket klientit tim, besoj që jo që nuk ka implikime, po as prokuroria asgjë konkrete nuk ka thënë. Në cilën komunë jeton zotë Skenderi dhe me çfarë është marrë deri sot? Ky jeton komunën e Prizrenit, prindët e tij jetojnë jashtë Kosove dhe është student në dy fakultete, njërin e ka të kryer, është i punësuar në një biznes familjar. Kjo është ajo që më pyet. Avokat, se... për armë që janë ndërë, a dihet për a ka thënë për ja fakti që janë ndërë? Jo. Unë mujmë të garantu që tek Nehrudin Skenderi nuk është gjetur asnjë armë. Do thot as në shtëpinë e tij, as në borrin e tij, sepse kemi pas deklarata mediale që janë përklikime, dhe se implikimi i tij është i papërsaktuar nga prokuroria dhe është thënë vetëm një fjalë, është implikim pa sqaruar. Do thot një fjali e ka detyruar prokurorin që ta sjell para gjyqtarit dhe gjyqtari sigurisht që do të vendos, por unë për përsëris jo rastisht, për qëllimisht situatë njëjtë ky ka pas kur ka qenë moshën rreth 21 vjeçare. Dhe është pak sa e pakuptueshme, është jo e drejtë, jo njerëzore, që dikush të sillet në gjykatë pa prova konkrete bindëse për gjykatën, për herën e dytë për çështje të njëjtë, që i bie se nëse një djalë i ri përjeton situata të tilla, është vështirë që herën e dytë i besoj autoriteteve gjyqësore të Republikës Kosovës, nëse luajnë një lojë të tillë saqë spaku dy herë e sjellin para gjyqtarit dhe provat janë siç thotë edhe prokuroria të papërcaktuara. A ka udhëtu, kohëve të fundit jashtë vendit në ndonjë prej shteteve? Jo, kjo s'ka udhëtu askund për shkak se prej momentit të parë që është arrestu para 4 viteve, prokuroria dhe policia ka kërkuar informata prej një mori shteteve për do të thotë në çështjen që e kanë hetuar, nuk kanë askund s'ka pas kur farë indicie se ky mund të jetë njëri prej suportuesve të akteve terroriste dhe tash ato shtete faktikisht kanë informata se ka pasur një lëndë në Kosovë, kështu që udhëtimi i tij është i pamundshëm dhe viteve të kaluara nuk ka udhëtuar jashtë Kosovës. Këto informata që unë i kam prej tij, por edhe fare lehtë mund të vërtetojnë. Ai një klient i juaj këta persona të tjerë, çfarë ka thonë për ndihmën me këta katër persona të tjerë? Me siguri që dikën e një, por unë ne nuk mund ta vesim konkretisht se kanë një, kanë se një. Disave prej tyre sigurisht që i nje dhe nuk besoj që pirja e kafeve me diken të bën terrorist. Faleminderit. Cili prokuror po i ka udhëhequr hetimet? Cili prokuror? Prokurori i këtij rasti është zoti Afrim Shefki. Faleminderit shumë. Përpafsh. Për 2 orë vendoset.